Shpërthejnë raset me COVID edhe në Shkodër, ku 6 raset të reja janë regjistruar këtë të hënë të prekur nga COVID-19. Kjo shifër sjell edhe një herë në qendër të vëmendjes virusin i cili, për më shumë se 2 muaj, mbylli në shtëpitë e tyre shqiptarët. Por duket se lehtësirat e krijuara së fundmi nga qeveria dhe neglizhenca e qytetarëve ka bërë që kjo hënë në Shkodër të kemi 6 raste të reja me COVID. Vatra e re është ajo e poliklinikës së Shkodrës, ku para 3 ditësh dy sanitarë të këtij institucioni rezultuan pozitiv. Ndërkohë që pas mostrave të marra nga specialistët e DSHP, nisën të shtoheshin rastet me COVID, kryesisht familjar, por edhe rastet e reja. Kjo ka bërë që poliklinika e Shkodrës të mbyllë dyert, ndërkohë që vetëm gjatë 24 orëve të fundit, nga 7 teste, 6 persona kanë rezultuar pozitiv në këtë qytet. Drejtori Egir Lezha, në një prononcim për mediat, u shpreh se pas rasteve pozitive në këtë poliklinik, janë marrë masat e duhura dhe mbrojtëse, ku personeli mjekësor është i pajisur me maska dhe dëreza, ndërsa po bëhet e mundur të mbahet distancimi social për personat që duan të vizitohen në këtë institucion. Si çdo javëri, si çdo hënë, edhe në poliklinik, si institucioni kryesor i smundshmërive kronike, edhe pra që ka një fluks të rritur, 300-400 vizita në ditë të shërbime, atëherë ne kemi marrë masa paraprake që t'i paraprim për hapjes së virusit. Në poliklinika çdo ditë dezinfektohet, pra mas orës 1 dezinfektohet, personeli është i pajisur me maska dhe me doreza, njerëzit jenë mundur të bëjmë një filtr të dera që të timasim çdo pacienti që hynë, sepse janë faktor riskut, që timasim temperaturën, dhe të ruajmë sa tjetë mundur në distancimi social. Një personel shëndetësor këtu në poliklinik kanë dalë 2 me pozitiv, pra me tampon pozitiv, dhe po janë marrë të gjitha masat nga epidemiologët të gjurmohen kontaktet e afërta dhe janë bërë edhe tamponet dhe presim përgjigjen që të edhe nesër do të marrim tamponet e reja në personelin shëndetësor të poliklinikës dhe të mundohemi që të sa të jetë mundur që të izolojmë kontaktet e afërta. Kjo situatë është një këmban alarmi për institucionet, por edhe për qytetarët, si për të treguar se vala e rrezikut nuk ka kaluar ende dhe rregullat nuk duhen harruar. Kjo pasi duhet theksuar se bëhet me dije gjithashtu se një punojse e institucionit të sigurimeve shoqërore ka rezultuar pozitive me virusin COVID-19 në testimet e DSHP që ka bërë gjatë 24 orëve të fundit, duke bërë që dyert e këtij institucioni të mbyllen duke mos përcaktuar një afat të përafërt se kur mund të rikthehet në funksion.